Shikues të Vizion Plus për shëndetje. Do të njemi bashkë me parashikimin e motit për sot dhe nesër, si pas shërbimit meteorologjik ushtarak. Ditën e sotme, vëndyën u ndikua nga masa aerore të shëndrueshme, të cilat solën mot të kthjellët. Gradualisht, prej orëve të mesditës, vranësirat u shtuan e fillimisht në pjesën veriore dhe atë perëndimore të territorit shqiptar. Në mbrëmje, ato përfshin të gjithë vendin. Era ka fryr nga kuadrati I jugut me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, shoqëruar me dallgëzim në dete të forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat e ajrit u luhatën nga 7 deri në 25 gradë Celsius. Shohim si do të paraqiten kushtet e motit për gjatë ditës së nesërme në vendin tonë. Vëndyën ditën e martë do të ndikohet nga kalimi një sistemi vranësirash. Moti përgjithsisht parashikohet me vranësira dhe kthjellime. Reshet e shiut parashikohen me intensitet të ulët në pjesën veriore dhe pjesërisht në bregdetin perëndimor. Era do të fryjë nga kuadrati I jugut me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond në tokë, ndërsa në bregdet ajo do të fryjë 10 deri në 15 metër për sekond, përkohësisht e vrullshme duke sjellë dallgëzim në dete të forcës 3 deri në 4 ball. Temperaturat e ajrit pritet të mos ndryshojnë, duke regjistruar vlera nga 7 deri në 25 gradë Celsius. Shohim se do të paraqiten kushtet e motit në rajonin e Ballkanit. Nga dishulli I Ballkanit, parashikohet të ndikohet nga qarkullimi I masave ajrore të paqëndrueshme, kështu përgjithsisht do të mbizotrojnë vranësirat dhe intervalet e kthjellimeve. Reshet e shiut do të përqendrohen në veri dhe në qendër të tij. Kurse I përket Europës, vendet skandinave dhe Rusia perëndimore do të vijojnë të mbeten ende në ndikimin e motit dimëror, me reshe shiu si dhe temperatura të ulta. Ndërkohë ishujt britanik do të ndikohen nga reshet të herpasershme, ndërsa pjesa jugore e Europës do dominohet nga masa aerore të ngrohta, të cilat pasohen edhe nga vranësira dhe reshe lokale të shiut. Tu kemi përfunduar, më falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takoshim.